Trishenja plumbash në kraun e pasajgjerit janë konstatuar në automjetin e ishtë deputetit Armando Prenga, i cili të mërkurë njoftoj policin për një sulma armë dajti në zonën e fushkuqjes në Kurbin. Ekspertiza automjetit është bërë nga grupi e timor në ambjentet e policisë e Kurbinit, ku është konfirmuar se sulmi ka rezikuar se si rëzisht e mjetit, i cili fatmërsisht nuk është prekur nga plumbat. Konflikti për vota dyshohet se është bërë shkak për njarjen të pakten si veprimeve e të kryrën nga etuesit dhe pyetjes të personave që kishin djeni. Si pas policis, Arben Prenga, vëllajsh deputetit, është përplasur fizikisht me babajnë autorit të dyshuar të njarjes, i cili ishte dhe vëzhguje si koalicionit opozitar bashkë fitoj. Incidentin ndodhi pas kontestimit të dy votave në një kuti votimi, dërsa për normalizimin e situatës, u desh nërhyrja e policis. Pas konfliktit pran në ambjendit të numërimit, forcat e rendit kryen të gjithave primet në lidhe me rastin dhe materialet e timore, u referua në prokurori me një person të proceduar penalisht, i cili rezulton të jetë vëllajsh deputetit socialist. Por kjo situatë duke se nuk është pritur mirë nga djali vëzhguesi të opozitës Fatë Bardi Ismaili. Dy ditë më vonë, 29 vjeqari ka tentuar të marë hak, duke shëluar në drejtim të atomjetit e ishtë deputetit Armando Prenga, i cili po lëviste i vetëm në aksin rrugor Latë Shmamuras. Ishtë deputetit 29 vjeqar njoftoj me njërë policin, ndërsta forcat e rendi të vund me njëherë në lëvizje, por pa arritur të lokalizojnë dhe prangosin autorin e atentatit, i cilur në me një atomjet të i Për kapjen e ti që prej ditës së mërkur janë angazhuar djetra forca policore, por pa mundur ende që ta lokalizojnë. Si pas policis, 29 vjeqari Fatbard Ismaili do të përbalet me akuzat e kanosjes ma armë dhe mbajtje palieta armëve të zjarit. Policia ka marrë në pjëtje dhe shteta sin Islam Ismaili, babaj autorit të dyshuar Fatbard Ismaili. Në deklarimet e ti, a i ka seruar së është dhunuar nga vëlajsh deputetit socialist Armando Prenga gjatë numërimit të votave në këzazën nëmër 15 në Kurbin, por nuk ka djeni se djali ti është autori atentatit dhe nuk ka informacion mi vendodhin e të birit. Në pyetje, policia mori dhe arben prengën e cili pranoj konfliktin, por shtoj se nuk ishta si djeni se qfar kështë ndodhër në aksit në fushkuqës, ku Armando prenga u qëllua më armë.